Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hani djath, para gjumit dhe të hum një pesh, me shpejtësi rufe. Nutricionistë të thonë se djath i ri duhet të hajt, para se të shkoni në shtrat pasin dihmonë, për të humbër pesh. Një studim i ri publikuar tregoj se vetëm 30 gram proteina gjysmë ore për para gjumit forcon muskujt, përshpejton metabolizmin dhe përmjërson shëndetin. Djathë i ri përmba nivele të larta të proteinave dhe kalciumit, ne ndërtojmë muskujt nga proteina dhe është rëndësishme si për profesionistët atlet, ashtu edhe për njërësit të cilët, duan që të humbasin në pesh. Kalciumi është i rëndësishëm për këdo vimoshën 30 vjeq, sepse ndihmon në ruajtjen e masës kockore. Një version i djathit me i të plot është i më i mirë sa i pa i ndyrë, pas i djathit përmbani ndyrëna të mira e gjithë kjo së bashku kontribon në muskuj me të fort të cilët më pas në lejojnë të djegi më shumë kalori qdo ditë. Eksistojnë disa studime si pas të cilave, djathi i bardhë paras të të shkoni në shtratë për shpejton metabolizmin të nesërmen. Nutricionistët shtuan vetëm se duhet të siguroheni që djathit të mos tjetë shumë i kripur dhe nëse i kushtoni vëmëndje në marjes e natriumit, ha një kost të trash. Bëjë një vesë gjithmonë, pjeni këtë parës të të flini dhe diqni qdo i ndyrë që keni ngronë gjatë ditës. Indyra që grumbullohen në belit dhe në stomak janë armiku nëmër një i grave edhe i ndyra që vendostet në kofsh, është e vërshtirë për tu eliminuar edhe nëse bëni një djetë të ekulibruar dhe praktikoni shumë sporte. Por, lajmi i mirë është se tani është e mundur që të eliminohet më shpejt dhe pa mundim duke integruar një pije me djegje i ndyre në djetën tonë në treg ka shumë produkte për djegje të indyrës, por ato kanë kosto shumë të lartë dhe për më tepër, ato nuk janë naturale. Ajo që ne do t'ju propozojmë është një pije e cila eliminon indyrën e vendosur gjatë ditës, e cila ka edhe një kosto të ullët dhe është 100% naturale. Dihet se trupi tenton të diegin e në gjatë ditës, natën dhe kjo pije përshpejton procesin. Përvert se duke ndjekur një diet të e kulibruar dhe duke lëvizur gjdo ditë, duhet të përgatit një këtë përzirje dhe të apini gjdo natë pare se të flini. Nëse mund të pini një gotë gjdo natë, do të vini re edhe për mirësime në tretje. Metabolizmi juaj do të përshpejtohe gjatë gjumit dhe në mëngjes do të zgjoheni me një bark të shesht dhe një siluet për të patur zili. Qfar ju duhet? Shkopin kanel, uthull një luk gjell, majdanos disa gjethe, limon një kokër, mjalt ose plur gjengjefil një luk gjell, uj një dyta litër përgatitja dhe përdorimi. Përgatitja e kësaj pije të fuqishme është e lehtë dhe nuk zgjat shumë. Si fillim ne do të derdhim ujin në tenxhere dhe do ta vlojmë atë. Kur të arri pikën e vlimit, le të shtojmë për bërësit e tjerë. Duhet që t'a përzjeni për një kohë të arsyeshme. Të fik një sobën dhe të alini lëngun të ftohet. Së fundmi, Filtroni për zjerjen dhe vendosteni në një enë me kapak. Gjdo natë para se të shkoni për të fjetur. Pini një fil të kësaj pije, të fuqish me do pësuese. Pieni para gjumit, ja receta që dikë dhjami në bark, pa ushtrime. Nëse keni vendosur të ombisni në peshë, por thjesht nuk keni kohë të mjaftueshme, për ushtrime të rekuta fizike, atëherë kjo pije do të bëj magji në belin tuaj. Veç kësaj, kjo pije është e jetë e mirë për detoksikimin dhe eliminimin e të gjitha gjërave të te për ta të, të trupit. është për mirësu e si i energjisë, i cili jo vetëm që e përmirëson shëndetin, por edhe rritë humorin. Si do qoftë, gjëja më e mire kësaj pije ërse leht, është se përgatitet lehtë është te jetë e shëndechme dhe je rezultate të dëshirueshme për një ko shumë të shkurtër. Për bërësit janë gjus më limoni, një kastra vec, një gjengjefil të prerë dhe një tufë me majdanoz, dhe një e treta ujë. Të gjithë përbërësit i futni në një blender dhe i përzini, diri sa të fitoni lëngën e dëshiruar. Këtë lëngë e konsumoni gjdo natë para se të flini. Këto janë ushqimet më të mira për të do pësuar. Tërshëra, salmoni, boronica, brokoli, orizin gjurkafë, Gjithashtu mund të përdorni dardha, qitro, fasulet e kuqe, bajamet, manaferat dhe një kohësisht majdanozi, ananasi, pjepri hidhur, fiku, pjeshkët, specat jo djegës, kumbullat, shalqiri, rushi, qaj e shil, bananet dhe vezët. Këto janë zakonet e gjumit që mund t'ju ndihmoj të humbisni në pesh. Që nga kote lashta shumë njërës, kanë dashur të humbin pesh. Kote fundit, ka pasur shumë debate të cilat, ushqime duhet të hani dhe cilat ushqime duhet të hiq një dorë për të humbur kilogramët e te nga trupi. Me gjitha të, a e dini se gjumi, është mënyra naturale dhe e thjeshtë të pushimit që mund t'ju ndihmojë të humbisni në peshë. Gjumi mund të jetë po aq i rëndësishëm sa ushtrimet dhe ushqimi kur bëhet fjalë për humbjen e peshës. Kufizoni kafeinën. Kafeina mund të qëndrojë në trup për 6 deri në 9 orë pas konsumimit. Kjo mund bëj të bëjë të vështirë rënjë në gjumë për njërzit të cilët janë të ndjeshëm dhe kafeinës, edhe nëse duket se nuk ju pengon të bini në gjumë, pra një e mbetjeve të stimuluesve në sistemin tuaj mund të zvogëloj sa si në gjumit të thellë. Qëndroni largë pa mund të mos të kupton një arsyen, por rezatimi i e mëtuar nga ekranet e celularve dhe pa e tjera elektronike, Janë të dëmshme për shëndetin tuaj, ato kanë një ndikim negativ në higjenën tuaj, të gjumit dhe ju pengojnë të pushoni mjaftueshëm. Fike një telefonin dhe pa e tjera elektronike dhe përpichu që t'i shmangni me gjdo kusht gjatë natës. Për më te për ngrënja vakteve të vogla dhe të pasura me lëndu shqyese mund të ndihmoj të bëni një gjumë më të mirë dhe të ndihmoni në humbje në peshës. Vërshgoni orët strikte të guzhinës edhe nëse hani më shumë ushqim, gjatë ditës, a gjërimi natës i një urë ndryshe edhe si mbyllja e guzhinës herët, mund të ndihmoj të humbisni në peshë. Ngrënja natën vonë mund të prish gjumin tuaj duke penguar qlirimi natural të melatoninës. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!